guts, borscht, eierdaschu, so, jo so, pernah ada sih makan bosan malam. Ah, sekarang ya deh. Pernah ada kami proposi. Ah, so interesan. Ya sih, sih mau kita istimewa. Kam nota në vitet 33 të një lëtur, ti me orët me festur në shpiteme. Për së zëtë rëzikun. Se? Me orët ti në shpiteme. Jo me orët ti në shpiteme. Se pëjt, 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 pëjt. Unë të rëmëtaj herë se 30 minët kemë i posë. Ven, raki, bir, adën, kos, ndaqë. Edhe, edhe te unë i kjetë të natë mirët. Pra ne i duhet me orët e unë ti me festu vitin e ri. Sepse unë urdhënoj se jam mëj malëzëri. Je marë, pa më nuk kujtova i pori, dhe sa u kujtova i unë i pori, është mirë me orët të në shkëjtëme. Alo? Epo? Të vrita. Qa këta fa mirë? Me gotë që të i nejtu, të i bon shamot. A i mushet me ne gotë, ne e fa me një. I thamë, me orët të në shkëjtëme për vitë të një. Jo thëtë me orët të i thëtë në shkëjtëme. Urna? Nuk kena me shku hiqë në shpijet një dhe tjetërit. Pa pse ko këna me shku? Qa fletë, mërë po. Agencia e spektakleve festojmë se bashku në koftu në brejshat Italis për koncert natën e vitit e i. Je i malë, po. Dhe për thonë, këna më allë, me me ty e ti e këngëtarë. Ajde, Kusht tjetër? Edhe DJ Ermoli. Në tasirë, Sefa, se më bajrovi të tasirë. Shumë mirë. Pashka dretarë, natën e vitit të një, me 31 dhe to, në kini në prejsa të Italis, koncert grupi Gazemaras. Kam të arpë në vrinca, kena me tunat natë, gacë, 1, 2, 3, gëzuar vitin e ri.